Në vitin 2023, Këshilli Kombëtar i Territorit, me firmën e Edi Ramës, miratoi lejen për kullën Mount of Tirana, mali i Tiranës, projekt që po ndërtohet nga kompania Nova Construction 2012, e cila rezulton me 91% të aksioneve në pronësitë e Ilir Shtufit dhe 9% në pronësitë të Kujtim Shtufi. Projekti parashikon ndërtimin e një kulle 205 metra të lartë, me 58 kate në sipërfaqe dhe 7 kate nën tokë, tek lulishtja prapa Pallatit të Kulturës, e cila në fillim të viteve 90 mori emrin gropa e Ajdin Sejdis. Në vitin 2023, shumë media pranë qeverisë aluduan se aksioner në këtë kull ishte dhe Shkëlzem Berisha, djali i ish-kryeministri Sali Berisha, por këto akuzua u mohuan publikisht si nga lideri demokrat, po ashtu edhe djali i tij. Ndërkohë, së fundmi, Sali Berisha, përmes një postimi në rrjetet sociale, thotë se projekti për kullën Mount of Tirana del nga regjistrimet e antimafias italiane për takimin në ishullin Aruba mes personazheve të krimit dhe zyrtarëve të lartë të qeverisë. Sipas liderit demokrat, e vërteta është se ajo nuk është e Berishës, por pronë e krimit të organizuar me bekimin e Edi Ramës.